Bashkia Malësisë Madhe Ndot Liqenin në Shkodres. Kjo bashki ka rritur taksën e pastrimit, por këtë shërbim nuk e ofron në pjesën më të madhe të njësive administrative. Shati Grut Fush, pjesë përbërëse e njësisë administrative të Gruemirës, nuk ka asnjë kontinjer të vendosur nga kjo njësi, por pasoi mbetje të tillë në bregun e Liqenit. Tan kohën e tij vjen. Po, gjithmonë me ai tij vjen. A ka kazan për të hell? As kazan as bëhet fjalë hiç më pronto. Kazan. E keq bëllasht. Maj keq s'ka si me kënë me dermetorina të gjithfar valinës, gjithfar... Në rëdik me në helmosa dhe baktinë, se jo ma njerëzit. Po t'le dirit me e punë që është aty nërë, pës më rëzja dhe në shkush rrasë më shpagua. Ndonë se ligji parashikon për zonat e mbrojtura që jo vetëm të mbahen pasër, për edhe të ruen nga papastërtit, ndryshë ndodhë në këtë bashki. Deri me tani ankesat e tyre kanë rënë në vesh të shurdhër, ndërsa pranë bregut të liçenit në Grut Fush, depozitohen mbetje dhe askush nga institucionet nuk ndërhyn për penalizimin e përgjegjësve.